të cilën e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, zotin Osmani. Përshëndetje për ju dhe për Klan Kosovën. Zotin Osmani, mund të na tregonit lutem çka ka ndodhur konkretisht, si erdhi deri tek ky incident ku sipas informacioneve pra bëhet fjalë për 13 rënduar. Po, incidenti sot ka ndodhur ndrimin e parë, ata punëtorë të cilët janë lëndu, kanë qenë duke e lëshu një, do më honë, acid, është një pjesë me acid që ka posë me lëshu e për pastrimin e gypave të pumpave në minjerë, mirë po kërë kanë qenë në horizontin e 11, aty ka nëzirën prej asoja shenësuri, ka ndodhur një defekt, tash unë nuk jim kumë aty në gjarëve, si mas thonave, aja është përthy, aja biduni që në koni plastikës, është bodeve atina dhe ai është acid dhe më honë aty lirohen edhe kjo acidi është e rrezikshëm edhe për lëkurë edhe për sy edhe për dhe më honë është acid, gas dhe më honë nuk i lëndu veç ata punëtorë që e po të lëshu për e lëndu edhe dhe punëtorë tjerë që kanë qenë në njërë dhe më honë është fatë që kanë nështë atë që kanë pështuë se ka mujtë me nduë nështë edhe tragedi me më. Ata punëtorë që janë një atë dy pak marën të lëndu për i syve, dhe më kanë lëndime në sy, ata janë të trajtu e kurse një pjesë tjetër punëtorve i kanë shumë më shku në shpe, që është të si mas informatav që i kemë. Zonë Osmani, a bëhet fjalë për aksident në vendin e punës, apo ka të bëj edhe me pajisjet dhe të tjera, pra pajisjet cira të përdorën nga minatorët, pra a ka të bëj me qështjen e ndoshta vjetërsimit pajisjeve apo thjesht është një incident që mund të ndodhë pra në vendet të rrezikshme si që janë kombinat. Shqo, aje minira, për që ta minira është rrezikshme, rrezikshet minirë jenë paparashikushme, dhe më nuk i parashe jenë paparashikushme, edhe mu për ata minira duhet më trajtue si janë vend me rrezikshmëri edhe duhet me posë dalim edhe në poga edhe në sigurim edhe në rrezikshmëri dhe gjitha. Unë e logarisë është një aksident i papritur. Dhe më honë këtu mundën me ndodhë, është aksident i papritur, si pas mendimi ta, është kjo. Dhe më honë këtu mundën me ndodhë, u shporthy bituani, mirë po këto nuk e dëshiron kërkush, nuk e kanë dëshiru as ata punëtorët, as inxhinierët, as drejtorët, as sindikata, kërkush se kanë dëshiru, as mirë po ata mi kanë ditë që ndodhë, as ata punëtorët nuk e këshin shu ata dëmonë ata acidin. Mirë po kjo është një aksident që mundet me ndodhë. Dhe zonë Osmani, cila është gjendja aktualisht, pra kini komuniku, si është gjendja shëndetësore e eminatorve cilët janë aksidentuar? Pra, qëfar lëndime kam pësuar, a janë serioze? Unë sot kom qenë i pushim, sot nuk kom qenë punë, po se kom orlajmin, kom shku në spital Mitrovicës në regjionar që është spitali Mitrovicë, aty kanë qenë gjithë të trajtu, ju më shku i kom po dhe dy janë në spitalin e syve, dhe mund që ata janë marra në pak, nëjse mjekësi ja konstatojnë aty që farë lëndimi kanë, mirë po ata janë dy veta janë marra të lëndu për i syve, anojnë të trajtu, kërsa ata tjerë, si mas informatave i kanë shumë trajtim më të tjeshëm në shfej. Zotin Osmani, të falenderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt këtu në Infomagazin dhe informacione që ndatë me nëjse për këtë të kësi rastin. Falenderit të të ime. Dhe të ndërrua shikues një ekipe